Pas ditja të hënës rikthen debatin parlamentar në bas të kushtetutës dhe regulores të kuvendit, kryetari Ilir Meta ka urdhëruar mbledhjen e sesionit të 8 të punimeve të kuvendit në një seancë plenare të thirrur për në orën 17 të datës 16 janar, duke qenë dhe seanca e parë pas pauzës së ndërimit të viteve, rendi i ditës prej 6 pikash ka një natyrë procedurale, përveç hapjes së punimeve, do të njoftohen dhe aktet normative të depozituara në kuvend, ndërkohë që pritet të miratohet dhe programi punës së kuvendit për periudhën 16 janar 24 shkurt 2017 deri në shpërndarjen e tij para zgjedhjeve parlamentare të 18 qershorit. Deputetët do duhet të marrin të paktën dy vendime të rëndësishme, një ka të bëjë me krejun e ardhshëm të shtetit dhe tjetri me reformën zgjedhore. Ndërkohë që për pasardhësinë e Bujar Nishanit të gjitha palët janë shprehur të një mendjeje se i takon këtij parlamenti ta zgjedhë atë, debati pritet të jetë më i ashpër për sa i përket reformës zgjedhore, për të cilën është ngritur edhe një komision i posaçëm. Listat e hapura për kandidatët ndajnë në qendrime dy aleatet kryesorë të koalicionit qeverisës, ndërsa përdorimi elektronikës ndan majorancën me demokratët në opozitë. Këta të fundit kanë paralajmëruar se mund të shkojnë deri në bojkot, duke i konsideruar elektronikën si kusht thelbësor për besueshmërinë e zgjedhjeve. Por të paktën në seancën e të hënës që do të çelë këtë sesion parlamentar, ABC News konfirmoi se demokratët do të marrin pjesë në të.